You flip Tirana. This is Radio Tirana. Habla Tirana. You flip Tirana. Eu flej Tirana. Ke fillu ta bësh fiksi ato borgjeze të asaj kohës. Fiksi ato gra që e bëjmë përpara se të fillojë emisionin. Ju flej Tirana. Parla Tirana. You talk Tirana. Se mbash edhe sikur flet italishti. Si kështu italianfolës. Se ke punuar ta dit call center, prandaj. Tre dit punova se pasaj fillova Akademinë e Arteve. Ska, isha njeriu më i lumtur që e lash atë punën, Giulio. Të betohet. Jemi rikthyer se na mori mua deti. Na vash dhuran se nuk i intereson njeriu që ti ke punuar 3 ditë call center, pavarësisht se e thash vetë. Jo, shiko, të them një gjë, nuk ju intereson që nuk punoj call center, por kam përshtypjen që nuk intereson që nuk punova më në call center. Jemi në skena në Treko. Kemi ardhur Giuliano dhe Donald Shehun. Donald, more Donald. Po si ke qenë, more Donald? Mirë kam qenë, Giuliano. Si po të shkojmë provat, shfaqet? Ecin, Giuliano, ecin. Miro, mirë. Vrapojmë, thonë sa njerëz. Vrapojmë, qatë bëjmë, qatë bëjmë. Këtë profesion kemi zgjedhë, Giuliano. Shumë aktiv ti, Donald, kohët e fundit. Shumë aktiv. Qatë thuan? Edhe ne aktiv jemi. Edhe ju aktiv jeni, Giuliano. Si shkojnë punët, Giuliano. Projektet. Mirë, ja, sa po mbyllëm dhe shfaqem brekët mirë. Si vajte mirë, shumë mirë. Do dëtojmë drejt korqës dhe do të kemi dhe disa udhëtime të tjera. Por vlen të përmendet. Si është korça më, Giuliano? Mirë, po vlen të përmendet që nuk do flasim për këtë sot. Jo, se për brekët mo kemi folur ai shumë. Për brekët i kemi lëshu, brekët i kemi mos u keq kuptoni dëgjues, herën e kaluar ne folëm për shfaqjen brekët, të cilat u dha në teatrin kombëtar eksperimental. Titulli një shfaqje. Titulli një shfaqje. Si mos ngatroni. Por sot, Donald, ne do të flasim për një film shqiptar. Çfarë thua? Po. Wow. Pse nuk flasim për filma ne do? Jo, flasim për çorape, si bëhen çorape, po, stili rokoko. Si bëhen petullat, në fillim marri miellin dhe zëmë brumë. Ati aty. Duaj qetësinë. Dhe kur brumi të vije mirë. O Donald, të bëj një pyetje. 2. Se ne gjithmonë ja kemi bërë të ftuarve tan këtë pyetje që si ka qenë kjo fillimet e tua artistike, ke dashur ti të bëhesh aktor apo ka lindur spontanisht kjo gjë 2 vjeç aktroje që ti ironizon të ftuarit tan që turp të kesh, ata vinë me mirëbesim këtu kurse ti i bën i telendis. Po kam dëgjuar që thon unë që 3 vjeç kam ndërruar të ngjitem në skenë, kam pasur mikrofonin, krahërin e bëja se mikrofon e kraman Nice. Andra gjitëm me vej. O, më s'pojnë shu se s'do të vinë me të ftuar. Jo, po, ata që i kam ftuar nuk kanë qenë kështu. O, Donald, na trego pak, po ti si e ke nisur. Unë nuk kam ndërruar të bëhem ky që jam. Ti ke ndërruar të punosh call center, domethënë. Ore, unë s'kam ndërruar asgjë. Doje në një profesor italisht. Shiko, për të qenë sinqert, më thënë si gjithë gjimnazistët ose jo si të gjithë gjimnazistët, si shumica e gjimnazistëve në fakt nuk kam pasur atë dëshirën ideale ose atë dëshirën ose ëndrrën ideale se çfarë mund të bësh. Po në fakt për të çuditur është sepse shumë po të dëgjosh shumë të rinj të sotëm që kanë filluar akademinë ose që kanë dëshirë të bëhen aktor ose regjisor, prindit nuk i lejojnë. Sepse shohin tregun, duan një gjë më të sigurt. Është e vërtetë që universitetet sot dhe prindrit janë të prirur të çojnë fëmijët në universitete me profesione më të sigurta, apo jo? Me profesione që kanë një ekonomi më të mirë, që kanë buxhet të mirë familjar, që sjellin të ardhurat shumë të mira në familjet e tyre. Nuk ja sjell këtë emocion që ti je parti, more. Nuk ja sjell, por dhe prindrit e mi nuk donin që unë të sillja para në shtëpi, donin që të bëhesha artist. Shi, domethënë ti ke ndikim nga familja, po, prindit kam pasur një dëshirë, thëm, prindrit të përmendet që filmi që do përmendim ka lidhje me këtë, prandaj po të pyesh. Ashtu ë, i ngjasoka po, pak, i ngjasoka po pak këtë që prindit e mi dhe disa familjarë që kishin lidhje pak me pjesën e artit ose me pjesën. Me mik, jo, Mario, nuk jam futur me mik, tash se ma thon gjithmonë këtë, nuk ka lidhje. Unë nuk jam futur. Donaldi është futur në akademi. Jo, se kam fituar në konkurs, kam fituar i tetit, një përpara vijës kuqe. Do të thënë, dhe ata më ndihmuan ose më rekomanduan që të vazhdoja. I teti po u rritë, Donaldi. Nëse mua më kanë çuar prindrit, Giuliano, të bëhem artist, po ti, Giuliano, kush ka ndikuar që të bëhesh artist, të bëhesh aktor, regjisor? Mund ta them për herë të parë që e them, Donald, në shkollën Mangalem, kur un shkolla Mangalem është 9-vjeçare. Po, shkolla 9-vjeçare e imja. Ka ardhur një regjisor, nuk më kujtohet, dhe xhiroi një film në oborrin e shkollës. Dhe ka qenë aktoria Luiza Giovanni.
bashk me aktorin e madh Agim Qiriaqi. Mos ka qenë parullën? Jo. Po s'ma ka, s'ma pas ka thënë më tani më erdhi, seriozisht më erdhi intuitivisht. Jo, mendoj me të vërtetë mos ka qenë parullat. Jo, nuk ka qenë parullat. Duhet të ketë qenë një film që un kam dashur ta kërkoj, por mos ka qenë i dashur Ermik. Edhe mundet, nuk e di. Ka një skenë që xhirohet pranë oborrit të një shkolle dhe është xhiruar në shkollën time 9 vjeçare. Dhe ne, asistent regjizori, na vuri pas si dekor, një atmosfere fëmijësh që luanim dhe gëzonim në oborrin e shkollës, dhe u krijua një rreth, kapeshim prej dore me njëri tjetrin. Dhe në atë moment unë vetëm ktheja kokën për të parë dy aktorët. Dhe maj mend që mund t'jetë kthyer një 3-4 herë xhirimi vetëm për fajin tim, sepse unë shikoja aktorët, vetëm unë shikoja kamerën. Nuk e di nëse është ajo indicia që mua. Që ka shumë histori e bukur. Sinqerisht nuk ma ke thënë. Po, seriozisht edhe unë nuk e di se si se kam përmendur edhe në disa vende ku kam dhënë intervistë si aktor, por tani që kujtova, nuk e di, mund të ketë lënë një gjurmë, mund të ketë lënë një gjurmë. Ajo e kaluara, subkonsciencia jote ka qenë ka fjetur aty ndoshta. Madje mbaj mend që duhet të më hiqni fare edhe nga rreshti. Se nga provë. Po, se është rikthyer 3-4 herë dhe më thoshte ai që mos e kthe kokën asnjëherë. Por unë kisha shumë kuriozitet ta shikoja. Dhe më vonë pastaj u bëra pjesë e një produksioni teatror Kodikët e Purpur të Beratit, që është një ndër veprat që tregon mbi historinë e atij qytetit, ku regjizori Ivan Gjush Popli e falenderoi shumë nga Berati. Ka qenë internuar si regjizor. Nuk e di, kërkoj ndjes nëse vazhdon akoma të jetë ose jo. Jam shumë falendërues, për shumë kohë ai jetoi në Francë, edhe u rikthye në Berat për të vënë këtë pjesë dhe unë mora pjesë te kjo shfaqje teatrale. Dhe aty ne erdhëm Teatri Kombëtar, unë atëherë kisha shumë dëshirë të bëja foto me Benderemin, me Lazer Filipin, pasi isha i fiksuar me filmat shqiptarë që në ato kohë. Dhe kur sot e kam Benin përballë, është një ndjesie çuditshme që dikur shikoja si figura, them drejt, nuk kam pasur idhuj, nuk e kam pasur këtë si figura të njohur. Si figura të njohura, i kam pasur shumë qejf dhe nga filmi Njerëz dhe Fate që rreth asaj kohe bëhet fjalë. Dhe nuk e di nëse ky është indicia që unë që në gjimnaze kisha të vendosur që do shkoja në Akademinë e Arteve, dhe nëna ime ka qenë një përkrasja ime më e madhe, dhe familja ime, domethënë që e du shumë fort, domethënë përveç se e du fort nënën time, se është nëna ime, por e dua edhe fort për rrugën që ajo më injektoi të zgjedh. Dhe më lejo se po bëj si biografi. Pas kemi një soi, pra, pas kemi si biografi, jo, domethënë, po kam edhe një histori tjetër shkurtër se po marr shumë kohë, ju kërkoj ndjes, por duhet ta them, babai im që nuk jeton më, ai ka humbur jetën kur unë kam qenë vetëm 4 vjeç, 5 vjeç. Kur isha i vogël, Donald, unë merja tepsi, rrashe, çagjeja, domethënë nuk e di, dhe i vendosja njëra pas tjetrës, edhe bëja muzika me shkopim, si daullë, si bateri. Si daullë, dhe mund të rria gjithë ditën e gjithë natën vetëm duke lozur, edhe babai im ka thënë që djali i madh, vllai im i madh, do bëhet i punëtor, dhe ai sot është një ndër njerëzit më familjar që un kam njohur, jo se është vllai im. Është njëri që i është përkushtuar familjes. I dyti do bëhet çapkën, ka thënë. Edhe ai është vërtet çapkën i shtëpisë. Dhe i vogli do më bëhet artist. Nuk e di nëse kjo është një, si të thuash, si tip orakujt që thonë që destina e jetës. Un jam përpjekur që ti nderoj të dy, ti nderoj familjen time, dhe jam përpjekur shumë edhe jam shumë krenar që vazhdoj këtë profesion. E më e pas këtë ti o ndëruar që 2 vjeç tash, po le. Nuk e kam ndëruar, ma beso, nuk e kam ndëruar ndonjëherë që të jem, po ka lindur instinktivisht, domethënë gjëja. Sepse shikon, jo më kot, Donald, ne po flasim për këtë temë sepse mos hamëndësoj dëgjuesi jon që po këta po na bëjnë ku duan të hidhen biografinë e tyre, se si kanë, si janë futur në rrugën e artit.
erdhi shumë spontane, sinqerisht, edhe kërkojnë diës nëse e mora shumë kohë, por filmin që ne do të prezantojmë ka lidhje me këtë gjë, dhe prandaj ne do të dëgjojmë kolonën zanore të filmit që është shumë e njohur, siç është bërë traditë, është bërë traditë tashmë që pjesën e parë ne dëgjojmë kolonën zanore të filmit, e ndjekim dhe rikthehemi për të folur për filmin Pik pyetje, pik pyetje. Mbas kolonës zanore. Edhe kjo është bërë një traditë Donald që sigurisht nuk e themi dot asnjë. Nuk e themi dot asnjë. E dëgjojmë kolonën dhe kthehemi. E dëgjojmë dhe rikthehemi në skenën e treko. Aty është Mira? Nuk është këtu. Mira është pak pa qef. Oh. O erdi bibili, o erdi në lëmë, tak ma bëri zemra, kur jem djeva gëna. Erdi bilbil? Nga në tjetë. Erda bilbil, po flasim për filmin Apasionata. Apasionata, një film lirik, Giuliano, një film që fletë mbi dashurinë. Romance pastër. Romance pastër. Dashurie. Një film dashurie. Një film shumë mirë i kuruar, një film i kuruar, por që bazën e vetë, mos të shpërngulemi në tema, është përzjedhja e profesionit tënd, Donald. Prandaj edhe sa ndikues, kanë qenë prindrit ose në familjarët tanë në vazhdimsinë e asaj çka duam të bëjmë. Vlen të theksohet, Donald, që motivi Apasionata është nga kompozitori Beethoven. Dhe më thënë, ajo pjesa e Apasionata është gjetur, shumë e gjetur. Po, po. Edhe po të shikosh kolona zanore është shqiptarizuar pak, nuk është, edhe më pëlqen shumë. Dhe ka një vlerë për ta përmendur, sepse i takon një vlerë edhe atij që ka bërë muzikën. Është John Simoni që ka marr pjesën e Beethoven të Apasionata dhe e ka trajtuar dhe e ka bërë në një himn, e ka sjellë një himn të gjithë filmit Apasionata. Kush e di Donald sa të dashuruar në atë kohë e kanë pasur si lajmotiv. Po, ande nga liçeni kur bëhesh ato. Akoma më mes gazaj. Mirë, po flasim për filmin Apasionata me regjizorët Kristaq Mitro dhe Ibrahim Muçaj. Këta të dy që nuk ndajnë kur. Dyshja e pandar. Nuk ndajnë kur. Kush e di sa filma kanë? Kush e di sa edhe po të vesh re Donald, ta dy regjizorët nuk janë shumë të pompuar. E vërtet. Nuk kanë qenë të heshtur, nuk kanë marrë ndonjë vlerësim shumë të madh ose kanë ndenjur atë vlerësim ata kanë marrë në dijen e tyre. Vlerësim në kuptimin e emrave, jo vlerësim me çmimin, ose kështu në vlerësim, sepse ne edhe vetëm ne nuk i njohim Dimitër Anagnostin, Viktor Gjikën, sepse kanë pasur emra shumë edhe sot. Ndërsa këta të dy themi që por kanë edhe filma shumë të dëgjuar. E vërtet, shumë cilësor. Një ndër filmat më të mirë është Liria Vdekje. Nuk vdes ai film. Ai është film historik i cili do t'i rezistoj kohës për Çeçistopulli nuk e mban më njëri prej vetëm prej filmit e kujtoj në kuptim. Por edhe filmi Apasionata. Unë mendoj që filmi Apasionata mund të jetë një ndër filmat më të parë. Po kanë edhe filmin Mos gaboj nusja dhe shtet rrethimi, është një film. Shumicën e filmave i kanë të dy bashkë regjisorët. E vërtet, nuk janë ndarë, edhe duhet ta themi sepse regjizori Kristaq Mitro para pak kohësh u nda nga jeta, Mos gaboj rrethimi, rreth moshës 78 vjeçare diçka. Por edhe regjizori Ibrahim Muçaj kam me dijenin time ka ndruar jetë në vitin 2010-2011 në një atak kardiak. Të dy ata nuk jetojnë më, por na kanë lënë perla. Këtë e kanë merit dhe nuk kjo i mban gjallë, le të them, kjo i bën të përjetshëm. Dhe këta të dy kanë aktor të preferuar. Kë kanë më, Donald? Kastriot Caushin, profesor Kaçi. Profesor Kaçi, ne përshëndesim dhe e presim këtu profesor Kaçin. Mund ta kemi ndonjë. Një vajzë talentuar nuk ka si dashuroj një djalë pa talentuar. Prandaj ne zgjodhim. Duhet ta kemi pasi. Ai do vi me kënaqësi më të madhe, besoj nuk na e prishne. Por në çdo film të këtyre. Është vërtet.
tek nuset është. Ka bër kërdin atëres profesor Kaç. Ka qen king, ka qen king i bukur. King, Qemal Stafën. Plumba Perandori. Po, nëse e marrin profesor Kaçin, patjetër duhet të përmendim për filmin Plumba Perandori. Jo Plumba Perandori, mendoj. Mendoj që filmi më i bukur i Kaçit është Shirat e Vjeshtës. Okej, okay, po qortimet, qortimet e vjeshtës. Po jo, edhe shirat e vjeshtës, është. Po, është po, është film tjetër, po qortimet e vjeshtës është shumë i bukur. Edhe kam dëgjuar në intervistë që ai thotë se është bërë një pum kolosale para përgatitore për atë rol. Edhe unë mendoj që edhe vet profesor Kaçi e mban atë si filmin e tij më të mirë. Edhe unë mendoj nëse ta kemi pra film. Na intrigove tani që ta ftojmë sa më shpejt. Do ta ftojmë sa më shpejt. Mirë, vazhdojmë për të folur për filmin Apasionata se u shpërngulëm pak Donald. Po aty sillim. Po aty rreth Kaçit, rreth aktorëve të tjerë. Disa nga aktorët Donald? Po. Atëherë, le të themi pak regjinë e thënë, pra që është Kristaq Mitro dhe Ibrahim Muçaj. Vazhdojmë me skenarin që ka qenë nga Peçi Dado dhe Nexhati Tafa. Operatorë ka qenë Saim Kokona, muzikën siç e thamë ka qenë Simon Gjoni dhe disa nga aktorët kanë qenë Kastro Çaushi, Matilda Makoçi, Agim Qiriaqi, Kadri Roshi, Spiro Duni, Margarita Xhepa, Nertila Koka, Thimi Filipi, Thimi Filipi, Drek Shkjezi, Marika Kalamata, Antoneta Papapavli, Artan Sejko. Artan Sejko? Po. Është ai. Po. Kujtohet tek mërmja Vazilit. Gjallazi, Mozaro, drita. Natri mirë, edhe kujdesa. Drita. Është film shumë i këndshëm edhe si është ndërtuar historia e dashurisë së të dy në Akademinë e Arteve, ajo për piano, ky për pikturë. Kush ta dha këtë? Nuk e di. Sa i thon ti frysh diarit kot? Të zjarën dhe zëti. Artur, si flet këtë? Shumë histori e ngrohtë. Mua pëlqen sepse është një film që xhirohet vetëm në akademi dhe po ta shohësh, akademia ka qenë shumë ndryshe. Jo, ka qenë ndryshe sepse tek pjesa ti e di mirë, tek pjesa e fakultetit skenik, për shembull, pjesa tjetër ka qenë e hapur, ka qenë e bashkuar me pjesën e tek filmi flas, domethënë ka qenë e bashkuar me pjesën e fakultetit figurativ. Dhe ka qenë shumë ndryshe, ka qenë po prap, shkallët e famshme të fakultetit skenik nuk kanë ndryshuar asnjëherë. E po aty ka diçka që ajo që është sot fakulteti i artit skenik, më duket se ka qenë departamenti i pikturës. Shiko, filmi pa, i bën sepse ti mund të shkosh xhirosh, duhet ta themi edhe për ata që mbase nuk kanë dieni, ti mund të xhirosh e zëm, ti xhiron në RTSH dhe duket sikur je tek liceu artistik, është një, po jap një shembull banal të vogël. Dhe kam përshtypjen që Akademia e Arteve ose Instituti i Lartë i Arteve, nëse është quajtur besoj në atë kohë, ka qenë një shërbim xhirimi i përkohshëm i gjithë kohës kur është xhiruar filmi, pastaj edhe ambientet e shtëpisë së aktorit Kadri Roshi ose personajit Demosteni. Shoku Demosteni! Erdhe. Mirë, duhet themi disa informacionet vogle që është realizuar, filmi Apasionata është realizuar pa tjetër nga Kinostudio Shqipëria e Re dhe është bërë një film shumë i dashur për publikun. Po, ky film ikonik është. Ikonik, pa tjetër, është një nga filmat më të njohur dhe histori dashurie e pastër. Me temë dite. Me temë dite, por është tek ajo që folëm në pjesën e parë për zgjedhjen e profesionit tënd. Mund të ketë ndikuar ky film Donald Mendon në të ardhmen e shumë të rinjve në atë kohë? Kanë qenë shumë filma, për shembull, që un po flas për pjesën time personale, i merja shumë personale. Do më thënë, një nga filmat që unë e kam pasur problem, shifjat e vetja, ishte Nxënësit e Klasës Sime. Të kujtohet? Po. Me aktoren Jetmira Gjata, zysh Jetmira Gjatën, që ishte, dhe unë duke si kur ai djali i profesor Robert Ndrenikës, se nuk më kujtohet tani personajji, nuk më sonte dhe më duke... Po ta kemi nesër, ta premtoj që nesër do të flasim për këtë film. Asa mira! Nuk më, dhe më duke si kur më personalizonte që ai nuk më sonte, po? Dhe isha dhe unë ai djali që nuk më soja. Edhe ndihesha në faj pse nuk mësoja. Në më thënë, dhe kam përshtypjen për ta lidur me atë që theti që shumë njerëz mund të ndikuar, besoj që po. Akademia e Arteve ka pasur një specifik në atë kohë, Donald. Po, ka qenë me konkurs. Përveç se ka qenë me konkurs që nuk futej tek këto shkollët që ishte me rekomandim. Mbaj mend një intervistat e Mirushka Bashet që ka thënë që mund të konkurroje në akademi se ishte te shkolla e zanatit. Po, nuk të duhej. Kishte një përjashtim për Akademinë e Arteve. Po biografia ekzistonte.
Mirë, rikthehemi pra tek ato informacionet që ne japim gjithmonë për filmat shqiptar, tek filmi Apasionata. Duhet të themi që ky film është bazuar tek një tregim shumë i mirë i Dritora Gollit, i cili me të njëjtin emër. Po, Apasionata, i cili ka qenë një pjesë e një vëllimi me tregime nga autori Dritora Gollit dhe e dim fare mirë që çfarë flitet dashuria midis dy tytërinjve, Mirës dhe Arturit, që interpretohen nga aktorja shumë e mirë, le të themi, Matilda Makoçi dhe Kastriot Çaushi. Dhe duhet të them për aktoren Matilda Makoçi, ky ka qenë filmi i parë i saj. Të dua. Është një informacion që ka qenë, e cila ka përballuar, le të themi, këtë rol shumë të vështirë me një sukses shumë të madh. Ka pasur aktor si Kadri Rosh, Agim Qiraqi, Kastriot Çaushi. Ka shumë emra atë film. Por do të flasim edhe pak më vonë për këto gjëra, Donald, dhe unë mendoj që të bëjmë një shkëputje të shkurtër për të dëgjuar një muzikë dhe ti dhe ti e ke gati. E ke gati, Donald. Jam këtu, Giulio. Jam këtu, do të je verbal me dashur Donald me një këngë nga e madhja. Nuk e di, un kam një dashuri shumë të madhe për këngët italiane, Giulio. Mia Martini. Nga që ke punuar call center italisht? E ma e, le të shiq call center, un kam punuar 9 vjeçare në gjimnaz gjithkohës me italishtën. Ju ka që kam punuar frëngjisht, për shumë nuk kam bër italisht gjithmonë, Gjula. Më pëlqen Italia. Bravo, nuk më intereson. Mi piace l'Italia. La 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 la. Mirë, do të jemi me një këngë të Mia Martinit nga filmi Io sono Mia. Është një film autobiografik për Mia Martinin, aktoren thash. Këngëtaren e madhe Mia Martini, dhe kënga titullohet Piccolo Uomo. E ndjekim dhe rikthehemi për të folur për filmin Apasionata. Piccolo uomo, non mandarmi via. E tekstet italishte sti Donaldi kam, ha? Po i tre ditë që punova në call center, Giulio, aty e qava të punë. Jemi rikthyer në skena në tre kohë me mua, Giuliano dhe Donaldin, që do jemi bashkë edhe për pak kohë, me të ftuar dy pjesë të tjera, me të ftuar special, se kemi një emision të gjatë sot për të folur, por jemi tek filmi Apasionata. Filmi romancës i dashurisë midis Kastriot Çaushit dhe aktores Matilda Makoçi. E diti, Donald, që në atë kohë profesor Kaçi e ka pasur studente. Matilda? Po. Oh? Po, e ka pasur studente. Nuk e di atë. Dhe ai ka deklaruar që ajo ka qenë një ndër studentet më të mira dhe më korrekte të tij, se në atë kohë sa i ri ka filluar herët pedagogjinë profesor Kaçi. E kam dëgjuar që shprehet me një vlerësim shumë të lartë për aktoren. Dhe mund të themi që aktoria me këtë rol është vlerësuar dhe me çmimin po, janë ndërruar me medaljonin e festivalit. Po bashkë me, domethënë, aktoria Matilda Makoçi në rolin e Mirës dhe Agim Qiraqi, i madh Agim Qiraqi, që është vlerësuar në rolin e profesor Janit me medaljonin e festivalit në edicionin e 6 të filmit artistik shqiptar. Do të thonë atëherë ka pasur fakte shumë interesante këto. Atëherë ka pasur festival çdo vit. Dikur më pëlqen të bëhesh kompozitor. Vërtet? Po. Apasionatën e kam patur preferuar. Kur është pyetur për këtë ose thelbin e emisionit ton, Donald, ndryshimi i kohës, ai shprehet se ka pasur një seriozitet, një lloj seriozitet, jo për shkak të buxhetit, jo për shkak të parave, që ne do të prekim, do të bëjmë disa pyetje, i kemi këto për të folur sonte në këtë emision. Sepse ai është, le të themi, profesor Kaçi është aktiv në të dyja, po, në të dyja kohë. Po, ka edhe sot, para viteve 90, edhe sot ai është tepër aktiv, xhiron filma dhe shprehej se serioziteti i asaj kohe dhe përgjësia ishte shumë herë më e madhe. Edhe aq më tepër, po ta mendosh, atëherë janë bërë shumë filma biografi, Donald. Pa. Filma biografi, imagjinon do të sot bëhet sot një film biografi, është shumë e vështirë të marrësh ti një përgjësi për të bërë një personalitet. Duhet të studiosh pafund. Duhet studiosh, duhet kërkosh, sepse po kalojmë pak po pjesë arti temi tek regjisori Piero Milkani, që i kam parë intervistën para disa javësh, që ai thonte që ne shkonim në rrethe të ndryshme ku mendonim të xhironim dhe nuk shkonim vetëm për të parë lokacionet, siç shkohet sot. Do të thënë, po shkonim për të folur me njerëzit. Do të thënë se si ata jetonin, si e kishin, nëse do bëje një, nëse do bëje një film biografik. Shkoje për të biseduar dhe për të folur dhe i thohet, do të thënë, si ka qenë kjo ndërtimi e kurudhës, gjëra të tjera, dhe ishte një informacion shumë i madh. Dhe mbi të gjitha, Gjullo, mbi të gjitha, kam dëgjuar dhe një regjisor tjetër, Vladimir Prifti, që ai thonte, ne merrnim leje krijuese.
prati, shkoje regjizori, kushdo të ishte skenarist tjetër, shkonte dhe stacionohej diku, pa? Ku ai ta ka, ta mendonte, domethënë, dhe mendonte vetëm për filmin. Mendonte vetëm për skenar. Pra ti kërkoje leje krijuese. Shkoje në kinostudio dhe i thoje, dua një leje, si të marrësh një leje mujore ose leje pa. Në punë, kur marrin leje dhe shkoje diku leje frymëzimi. Po, e po, shumë mirë, leje frymëzimi. Stacionohesh diku dhe vetëm shkruaje. Interesante. Dhe punoje çdo ditë. Interesante, po kjo sot nuk ekziston si koncept. Sot s'ka shanse, sot po deshe bëje me lekët tua se s'ke ku ta kërkosh këtë gjë. Ne Donald jemi të apasionuar me filmi shqip se është i lidhur dhe me profesionin ton, pa. Por ka shumë njerëz Donald që ti jemi fair ose të pastër me të gjithë dëgjuesit tan që ka disa që ajo kohë i ka sjell shumë të këqija. Mund ta pranojmë që ajo kohë ka pasur një regjim shumë të egër. E vërtet. Edhe shumë nga filmat shqiptar, ndoshta mund të preken disa njerëz. Por ne njerëz merremi vetëm me anën artistike. Po, sigurisht. Sigurisht që unë dënoj atë kohë. Mm-hmm. Unë nuk jam pro asaj kohe. Edhe se edhe vet jam njeri i cili që kam dëshirë që ti shpreh gjërat e hapur. Ne dënojmë atë kohë për hir të asaj propagande, për hir sepse në një herë edhe ndoshta mund të keq kuptohemi. Sigurisht, është delikate. E pa konsiderueshme kjo që ne të mbështesim atë. Po kohë. Pra, se edhe ky debati i madh për filmin shqip që të ndalohen, të jepet, sigurisht që është i bazuar nga gjithë mund të themi rënimin e asaj kohe, por ne merremi vetëm me pjesën artistike. Dhe filmi Apasionata nuk është një nga ata filma që i ka shpëtuar shumë ideologjisë. Propagandë, sepse e kemi thënë gjithmonë që regjizorët në çdo film kanë dashur t'i largojnë. Nuk mund të marr përsipër të them për gjithë regjizorët që nuk e di marrëdhënien fare të tyre me pushtetin atë ose me e kanë pasur të pamundur të shmanget. Me të brendshmen e tyre, se ka njerëz që mund ta kenë pëlqyer atë sistem, nuk mund ta ne nuk merremi me politikën, dua të them. Por shumica regjizorëve kanë dashur ta tejkalojnë dhe kanë ditur shumë mirë t'i largohen ideologjisë dhe propagandës. Edhe siç është edhe ky film, edhe Apasionata e ka bër mjaft mirë dhe tema e ditës kanë përshtypjen është perfekte. Është një gjetje perfekte. Vlen të përmendet Donald në disa intervista të shumë aktorëve për dy regjizorët e këtij filmi, mm-hmm. Kristaç Mitro dhe Ibrahim Muçaj, kanë qenë mjeshtra të atmosferës. Mm-hmm. Do me thënë e vërej që sa herë që flasim për një regjizor, se cilin ata ka një specifik të vetën ose mënyrën se si komunikon me aktorit, me publikun. Ndërsa këta të dy kanë qenë mjeshtër të atmosferës. Kam dëgjuar një intervistë të Margarita Xhepës që thoshte që atmosferën që krijonin këta dy regjizor ka qenë e jashtëzakonshme, mm-hmm. që i bënte mirë ansamblit, punës dhe çdo gjë. Shumë interesant, ëh, që çdo regjizor mbart secili karakteristikat e veta. Tani si mund të mos krijojnë atmosferë dy këta regjizor, Kristaç Mitro dhe Ibrahim Muçaj, kur kanë realizuar Dimrin e fundit? Dimri i fundit, çfarë? Mësuaj, domethënë, a ka më atmosferë se sa i film? Dhe Margarita Xhepa thotë që në gjitha të dimër të egër ne nuk kemi ndier ftohtë. Pikërisht, pra, vetëm në atmosfera e tyre. Përmend këtë film dhe ti thua që po vërtet din ta krijojnë atmosferën. Do të vim tek ai film, do të vim tek ai film për të shtyrë. Konstatova pjesën e atmosferës që ti sapo the. Donald, ti je mjeshtri i batutave të filmave shqiptar dhe Apasionata ka lënë ca batuta, ëh. Shiko, të them të drejtën, shumë personazhe dhe shumë aktorë të sotëm kanë dëshirat e tyre, pëlqimet e tyre për aktorët shqiptar, edhe unë sidomos, më pëlqen shumë Robert Ndrenika, Sulejman Pitarka, Gim Qiraqi, po edhe Kadri Roshi, po shtuam. Tutela. Originaliteti dhe organiciteti që ai ka te ky film, për mendimin tim, ka pa deklaruar ose të pa negocueshëm me asnjë film tjetër. Mënyra ose momenti kur vjen që ka parë, nëse e kujtoni dhe publiku që e ka parë nga ndërtimi i një pallati, Mirën dhe Arturin të takohen kur Mira del nga posta dhe kur vjen në shtëpi ka një shpërthim, Giulio, që nuk di. Dimër do të Tutela. Edhe se na mbush mendjen i thotë. Ah, kjo është batuta që unë në momenti kur ai do të ndezë cigare, atë lullën, më fal, se pillull dhe nuk i ndizet shkrepsja. Ajo është perl. Është një moment, Nertila. Nuk i ndizet i pari, e herë dhe ndez të dytën, e dyta i ndez dhe i thot ai, Demo, i thot. Demo. Kam frikë se për ashtu djali. O, zemër pulli. Amor e ti, tani. O, zemër pulli. Ti kujtonë se e do me shumë se unë djali. Ti e nga ta që duhet punosh 10 herë me shumë sa tjertë.
Po le të vinë në një shkollë tjetër. Fjalë koje. Instituti nuk i lënë mes të rrugës. Pa i mardu me grua. Totela, totela, totela. Dhe mera të pjana dhe i bi. Rrrrrrrrrrr. Dhiq pas atë mirën, se pas do të vinë të mirat. Se pas do të vinë të mirat. Edhe ullet aty pia të mësi një gotuit. Ka shumë momente tipike të aktorit Kadri Roshi aty, por edhe Agim Qiriaqi, që ka atë presionin e Demosthenit. E Demosthenit që a i thot që ti duhet t'ja mbushësh mendin atij që ai të vazhdoj. Të vazhdoj, jo të vazhdoj institutin. Të vazhdoj institutin. Vetë lër mirën. Ka ikur vizatimi i kraut. Gjithashtu qafa të vendoset drejt mbi shpatull. Në portret ndihet optimizmi. Dhe shpiket ajo historia me atë letrën. Sa interesante, sa e thjeshtë është si histori. Është, nuk e di, se ne Donald shpeshherë përpiqemi të bëjmë gjetje të mëdha, regjizoriale. Tërsa ky film është shumë i pastër, shumë e vërtetë. Pure love. Një nga momentet ose linjat më të bukura, edhe të filmit apasionata është kur shkon Thimi Filipi, baba i Mirës, pa, që shkon dhe takohet me Hajde o demo. Kisha një punë me ju, mundet? Take. Ka një qeshje Kadri Roshit. Shumë e bukur kur hajde të mos të hajde. Kur i thot që kur rriten fëmijët, kur janë të vegjël, të lëm pa gjumë. Po kur rriten Kur janë të vegjël të zgjojnë nga gjumi. Pa, kur rriten të lënë pa gjumi. E vërtet. Hajde Mordonal, hajde Mordonal. Të kemi marrë këtu sigurt ti batuta filmash, po mos. Po, me përkthime edhe ti. Me përkthime, po ç'të duhet të shkruar të makinën e shkrimit. E na ndodhen ne që. Po na ndodhen se njerëz jemi, nuk kemi kompjuter. Të vegjël të zgjojnë nga gjumi. Po kur rriten të lënë pa gjumi. Kjo është e vërtet. Për çfarë kanë thënë? Vlen të përmendet që është edhe një këngëtare aktore aty, Nertila Koka. Po, kur këndon. Nertila, Nertila. Lera, lera, se ka punë tani me këtë. Edhe batuta e fundit. Çfarë të bësh? Shihet tani, të them dhe një batutë që më kujtua tani. Rruga e shkurtër, sa doj që të dridhet, prap në rrugë të madhe të çon. Rruga e ngushtë, sa do të rrotullohet, prap në rrugën e madhe të rrugën. Unë e thash të nxjerr ti, të nxjerr të çon, a ta vërtetojmë ne? Është një film shumë i bukur. Atë e theti, shko pas asaj mirë, se pa do të vinë të mirat. Ka batuta tipike. Ose natyra i shet të mirat vetëm një çmim. Dhe ky çmim është puna. Kush e ka thënë këtë? Agim Qiriaqi. Bravo, bravo. Donald tani. Ose tek pjesa e letrës, për shkakun që thotë, dy shok në qem, le të donim ty. Sdo mund që njëri ndoje, s'mund të doje dy. Qaj në këto shpifi e përve? O, gënjeshtër, gënjeshtër, është tjetër. Rama, vazhë e për këtu. Shumë bukur. Mirë, unë mendoj që i erdhi fundi pjesës së parë. Ishte një bisedë edhe shumë, nuk e di, edhe personale mund t'a quajmë të... Ishte erë e parë, Donald. U lidhëm pak shumë personale me personale. U lidhëm pak me të gjuesin tanë për treguar disa nga edhe nga kuriozitetet tona, përveç se folëm dhe për filmin Apasionata. Unë mendoj, Donald, që ti të më përshëndesës me një këngë, përshëndesësh. Bravo, si princesha, ashtu. Edhe kjo princesha nga trojët. Dhe pas pak do të kemi një tëftuar... Të veçantë, një mik tonin. Një mik tonin, që nga emision personal, së dhe. Që dhe këte kemi ftuar pikërisht, sepse dhe ne kemi një piknisje artistike me këtë njëri. Ore, në fund fundi, çdo njëri që ftojmë të e kemi mik. Apo, po, pa tjetër. Është miki studios. Po, në njërë është miku jot, në njërë është miku im, në njërë është miku i të dyve. I të dyve. Është e vërtet, është një mik shumë i vjetër i Jonit. Mirë. Ky do të jetë vetëm pjesën e dytë, pasi ne tani pjesën e parë do ta mbyllim. Kemi folur për filmin Apasionata, besoj që kemi thënë shumë çka që publiku që na dëgjon për t'ia rikujtuar, për t'ia sjellë të muzën e Apasionatës. Ata që s'e kanë parë bën mirë ta shohin, sepse ka një domethënie shumë të bukur dhe mund të mësojnë nga ky film. Mund të mësojnë që mos ta çojnë në fëmijën e tyre kur nuk do ta çojnë në një vend tjetër. Ma Mordonal, ma more Mordonal, se të thëra kush ka akoma pikë pyetje për të ardhmen. Ta shohë njëherë filmin Apasionata se ndoshta reflekton me veten. Se mund të ndryshoj, mos ta çojnë për pikturë, për ta çojnë për inxhinier. Të zhgryhet aty me vajra. Ati ke punë. Ti thaj para të ta hidhe kokrën e lotit kaq sa kur mos ta kishe këtu në Tiranë. I mban mend shkelmat e fillores? I mbaj, Çfarë? Se pse kujtohet? Kush është kjo?
Tek filmi më apasionata. Ka qenë këtu? Po. Mirë, mirë Donald, se s'kemi kohë se regjia po bën mbyllje, mbyllje. Mirë, mirë, do ta mbyllim, por do të kthehemi përsëri me pjesën e dytë. Julio, por pjesën e parë do ta mbyllim këtu me një këngë nga filmi Casino, Julian. Oh. Casino. House of the Rising Sun by the Animals. Animals. Ndjekim House of the Rising Sun dhe kthehemi për pjesën e dytë me një mik të çmuar. This is Radio Tirana. Habla Tirana. Mirë, jemi rikthyer këtu në skena në tre kohë në pjesën e dytë. Në pjesën e parë, Giuliano, siç e ka dëgjuesit e kanë dëgjuar, ne kemi folur për filmin Appassionata. Sa bukur, more, sa bukur e fërshëleve, more, pu, kjo melodi, mirë. Kjo melodi që bëri Arturin dhe Mirën, tutela, tutela. Mirë, tashmë jemi në pjesën e dytë të emisionit Skena në tre kohë dhe kë kemi të ftuar, more, Giulio. Ah, more, djalë, kë kemi ne të ftuar. Një mik të çmuar. O, mik o shoko vla. Një mik që në do si vla, shkuar vla, e shkuar vla, Erjon Hina. Erjon Hina. Përshëndetje Donald, përshëndetje Giuliano. Përshëndetje mor mik, mirë se na erdhe në emisionin tonë. Faleminderit shumë miqtë mirë. Po si ndihesh? Si ndihesh që jemi disnesh? Po shumë mirë, gjithmonë kam qenë mirë mes jush, si veshka mes dhjamit. A vashër, jam se u shkrivet. E ke parë filmin Apasionata? Ore, birë. E ke parë filmin? Që keni këto mo? E, ka qenë një shfaqe dikur. Prap ju të dy, ha? Po pse, mos kujto se ti ke punuar vetëm Erjone. Ke punuar vetëm ti. Me të pyeti Gjulio për Apasionatën, e ke parë? Si e me filmat shqiptar më rëndjal? Se ne këtu me filmat shqiptar merremi më rëndjal. Ja, ashtu, po i kam ndjekur në përgjithësi. Donald, gati? Donald, të lutem tre filmat e di veti. E ke parë filmin Për Ballimi? Pa. Vitet e para? Po kujtoni pak vitet e para? Vitet e para me Piromanin, me Ilija Shytin, me Sandër Prosin. Kur ndërtoni me Kurudha. Me Sandër Prosin. Po, me Sandër Prosin. Ka që me Kurudha, ka që me Tharin e Kënetës Malikit. Po mirë, e mirë, po mirë. Kur ndërtoni, po mirë. Ndërtoni me Kurudha. Vitet e pritjes e ke parë? Vitet e pritjes, po. Ja, po mirë, ma shpjego pak cili po. Po, është emigrimit. Bravo, bravo. Kurbe, djali. Erjon, ura. Po ti Erjon, sa filma ke lozur se jeti ti tip shuti ku do e gjen në televizione, dublime, aktor teatri, gjithanshëm është ky djali, gjithanshëm. Shumë i përfshirë tek filmat, më shumë tek teatri. Më shumë tek teatri. Do të thënë dashuria jote ngelet teatri. Un kam dashuri të dyja, si teatrin e filmin, por aty më është dhënë më shumë mundësia. Në teatr. Si? Po një shumë teatr. Po një para shumë kohësh, po bëm disa kohë, ka qenë një radio Donald, një serial sitcom, një sitcom radio. Ka qenë një djalë i ri atëherë, që ai i ka qenë atë. Erion sa shkove ti Erion, sa vjeç je? Hajde, po pse do ta them? Po thuaj e bir. Jo, bir. Jo, thuaj e bir. Si rrjedhin? Ja, kam kaluar atë prefiksin. E ke kaluar prefiksin? Si rrjedhin kohët, si rrjedhin ai djalë atëri i holl, i pashëm. Po tani me flok më shumë tani. Po tani po më thuj si. Për të gjithë ju, për të gjithë ju që jeni duke na ndjekur, ndoshta duhet ta keni parë Erjonin tek Arturo Wi. Ja, Donald, se ne aty kemi aty kemi bërë njëjën, kemi pasur njëjën e parë me Erjonin që është rreth vitit 2015. 8 vjet miqësi. Pastaj unë kam pasur edhe baba në një rol Erjoni, bir. Hiç, mos u bëj merak. Ka qenë shfaqja juaj pak apo jo? Pak. Marrdhënia nga Ledian Gjeçi. Do ta kemi edhe Ledianin një ditë sigurisht. Faqe ndërtuar me shumë dashuri. Me shumë përkushtim, me shumë pasion. Cilën është faqet mban ti Erjon vitet e fundit që e mban si një medaljon të mirë në qafën tënde?
Po ja, kjo për shume e fundit, kjo është pak pak ti ka qenë goxha, goxha, një shfaqje shumë e mirë, edhe një grup shumë e mirë, kemi punuar vërtet me përkushtim deri në orët e vona. Po, po, ka qenë një punë që fillonte në orën 12 të natës dhe vazhdonim deri në 3-4 të mëngjesit. Donald, mund të them që unë dija në njërë lodhje, por nuk mund të hapja do të gojën kur shikoja profesor me Xhelilin, Gzim Rudin, që rrinin aty në këmë në orën 2-3 të natës, edhe unë bëja si mos ta them tu, se kemi dhe ndjekësi tanë. Një shfaqje shumë mirë, e mbi të gjitha ishtë një shpjesë shqiptare, shkuar vetë nga Lidjarë. Po, dramaturgji shqipe? Dhe, më honë, vërtet me cilësi shumë të mira dramaturgjike dhe edhe vërtet edhe një performancë shumë e mirë. E vërtet, edhe un jam dëshmitar sepse kam parë këtë shfaqje që në premierën e saj në Teatrin Eksperimental dhe besoj që ka qenë një ndër shfaqjet shqiptare, le të themi me tekstin shqiptar, se për këtë vuajm pak në teatrot shqiptar. Ka qenë një shfaqje vërtet e arrir dhe kam përshtypjen që ju keni bërë shumë turne me atë, apo keni lëvizur goxha në Korçë, keni qenë në Kosovë, mos gaboj. Po, në festivalin e Gjirokastër. Gjirokastër, po edhe ka pasur një tur shumë të mirë. Po, gjithashtu edhe në Tuzë, më duket. Jo, po, në, po kemi qenë edhe në Malin e Zi, dhe në Maqedoni, dhe në Kosovë, kemi qenë në Orë. Është një shfaqje që ka bërë, mund të themi që ka pasur një bujë shumë të mirë, dhe ç'është më e mira është se është vlerësuar shumë dhe dramaturgjia shqipe, Rion, që ne e dim që kemi një mungesë të dramaturgjisë shqipe. Po, shpresojmë shumë që kjo të jetë një shenjë që të tjerë të hapin derën dhe të investojnë për dramaturgët shqiptarë. Sidomos edhe për Lidianin që është vërtet shumë i talentuar në këtë fushë. Mirë, rikthehemi pak tek Radio Donald. Mund na flasësh pak Rion për atë eksperiencë sitcomi, si nisi? Për mua ishte hera e parë fakt që merja pjesë në një sitcom, edhe sigurisht kishte, do të thon, gjëra të reja që i mësova aty dhe një eksperiencë shumë e mirë, shumë e mirë. Besoj që edhe kur e shikoj tani, do të thon, e shikoj që kam mbetur, domethënë mbetet edhe mund të shijohet shumë mirë. I ka ikur koha Erion sitcomeve? Jo, ja, nuk besoj. Po pse edhe se këto kohët e fundit nuk kemi pasur produksione të tilla. Po nuk e di tani, ndoshta është diçka çështje investimi. Domthonë, besoj që edhe televizion ka që kanë kosto, domthonë sitcomet kanë një kosto të konsiderueshme, kështu që është shumë e rëndësishme që të shikohet për sitcomin. Domthonë, besoj që mund me përpjekje dhe me guxim duhet të vazhdohet të livrohet në këtë fushë. Shumë e rëndësishme si për aktorët shqiptar, si për gjithë stafi i prapavijes, domethënë që të mund të vazhdohet kjo rrugë. Ka qenë një periudhë kohë kur sitcomet ishin shumë do të thënë në mod, vërtet janë bërë shumë bar kafe, më kujtohet. Po edhe tani dhe kjo më duket si kjo familja Kuqezi. Familja Kuqezi. Se shumë e rëndësishme theksi, theksi logjik. Kam një mutim që Kuqezi. Sot shpesh ke gjithë theksin logjik. Unë e pranoj që përveç se Erioni është një mik shumë miri imi, është dhe një partner i jashtëzakonshëm në skenë. Në vërtet, ne këtë e kemi vërtetuar që në të shfaqjen e parë, le të themi tonën profesioniste, Xhulo, ku kemi qenë në 2015 në shfaqjen Arturo Uy dhe aty ku kemi njohur Erionin, që për të thënë të vërtetën ka pas një rol shumë të veçantë në shfaqjen Arturo Uy. Disa role ke bërë, disa, më duket Eriona? Ke bërë disa role apo vetëm me Clarkun? Dy role kanë qenë. Dy role, Bolli dhe Clarku, po besoj që gjithë eksperjenca që ka qenë aty ka qenë shumë e veçantë. Edhe unë ju kam shijuar shumë aty, domethënë kemi parë që jo vetëm në skenë, po edhe marrëdhëniet jashtë skenës kanë qenë shumë pozitive. Po parsore ajo që marrëdhënia jashtë skenë, ngroja përpara shfaqjes ka qenë shumë e bukur, ngroja për gëndonin. Gjithmonë mbahet mend ku në çdo shfaqje mbahet mend. Mirë, po pas asaj shfaqje ti ke qenë edhe në një produksion tjetër të teatrit eksperimental në 6 personazhe kërkojnë autor aty, po jo. Ne profesor Kiçolono dhe ajo ka qenë një shfaqje shumë e mirë. Ka qenë një projekt pas Arturo. Ti ke pasur rolin e regjisorit dhe për mua ke vlerësimin maksimal sepse ka qenë një figurë e kopësitur, elegant, elegant, Donald, elegant. Shumë faleminderit. Dhe besoj që është edhe një pjesë goxha sfidues për aktorët, sepse është një dramaturgji goxha e fortë, në kuptimin që është kocke fort për neve për ta përtypur dhe për ta asimiluar. Por ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Aty, domthonë,
kam pas rast në akademi që me Perandelun si autor të njihim pak nga pak, po aty ka qenë tamam shumë afër, domethënë nga shumë afër në brend më në brendësi. Mm-hmm. Ore, shumë serioz po na rri ky. Të morti, ore ti. Ore ti. Lëviz, lëviz atë. Unë lëviz po kam hallë për zhurmë. Hajde. Lëviz pa zhurmë. Ti që unë jam pa zhurmë. Mirë, u them që të bëjmë një shkëputje të shkurtër për të dëgjuar një ndër këngët më të njohura vitet e fundit, por vitet e fundit është bërë njohur pasi këngëtari është vërtet nga këta muzikantët e vjetër, Aika, Frank Sinatra. Ndërkohë është bërë i njohur me këngën That's Life. That's Life nga filmi Joker. Joker. Ne shoqërohet me një me çikuj. Me çikuj. Lagë gojën pak lagë. Lagë gojën ndërkohë që dëgjon That's Life nga Frank Sinatra. Dhe rikthehemi përsëri me Erionin në pjesën e dytë. Jemi rikthyer përsëri në skena në tre kohë me mua, Giuliano dhe Donald Sheon. Emër Donald, Donne Mordone. Por mos harojmë që kemi të ftuarin ton dhe mikun ton të ngushtë Erion Hinaj. Erioni mund të themi që ka qenë një ndër njerëzit e parë që na ka afruar ne Donald. E vërtetë. Te Arturo Ui ka qenë shumë dashamirës me ne. Dhe që atëherë vazhdoi misia. Vazhdoi misia, madje na propozoi edhe ca radio të vogla që ne radio dramatizimi kemi bër. Ka qenë merite Erionit. E vërtet edhe ato si radio dramatizimi kanë qenë shumë një eksperiencë shumë e mirë tek Radio 7. Edhe më vjen keq që nuk e vazhduam dot më tutje aty përfundoi si projekt, por shpresoj shumë që të kemi edhe raste të tjera. Po kemi pasur. Po kemi pasur, kemi pasur aty, po aty jemi. Edhe mund të themi që një lloj eksperiencë të radios ne kemi marr nga ty Erion, edhe jemi falendërues përveç se zëri jot është shumë i njohur. Por ti je z, nuk e di un ku do publicitar. Publicitar ku do? Që mos bëjmë reklam këtu tani, po bënti kështu. Dëgjojmë në të gjitha kanalet shqiptare ndihet një timbri Erionit, zoti. Dihet ai timbri, timbri Allegro. Edhe se çka një kështu Donald që ka një shpërthim zëri. Do dashur. Por gjithashtu edhe në dublime e keni dëgjuar Erionin në teatr, gjithashtu është edhe një regjisor televizion. Po do ta pyesim pak më vonë edhe për televizionin dhe për teatrin se ku i flesh shpirti aty. Por tani do të flasim pak për shfaqjen e fundit në cilën Erioni ka marr pjesë që quhet Gjaku i martirëve Gjaku të kombit. Gjaku Rrke. Gjaku i martirëve të kombit është një dramë sipas romanit me të njëjtin titull të shkrimtares Zana Tako, apo jo? Dhe ka një kast të madh, le të themi, dhe shumë të mirë për të thënë të vërtetën, me Bujara Sjeriun të madhin, Bujara Sjeriun në rolin e Priftit Lazer, mos gaboj. Po, Prifti Lazer. Gjen Çaushi, Erion Hinaj, Gëzim Rudi, Mariana Kondi, Alba Shtëmbari, Linda Arkaja, Delviz Beleri, Alban Musaku dhe Ledjan Gjeçi. Apo jo, mos gaboj, këto janë rolet kryesore të cilët interpretojnë në veprën Gjaku i martirëve të kombit. Erion, na fol pak për historinë, për temën, si erdhi kjo shfaqje, për çfarë flet? Tema tek Gjaku i martirëve është shumë e përafërt dhe është shumë e njohur nga neve në kuptimin se kemi lexuar pak a shumë romanin kur gjatë të famshëm Rëno për me treguet Atzef Plumit. Edhe pak a shumë ishim të familiarizuar me historit, me pak a shumë peripecit që kanë personajet, periudhën, e gjitha këto. Por vërtet ka qenë një fat shumë mirë për mua që të mund të luaj me gjithse sfidues roli që kisha, dhe mendoj që mund të krijohen dhe mund të vijnë shfaqje të tjera për këtë periudhë shumë të rëndësishme të popullit shqiptar. Për të folur për këtë periudhë, po, vërtet. Është një periudhë vërtet që tregon jo vetëm kalvarin, po edhe pozicioni dhe situatat, rrethanat që individi shqiptar ka kaluar. Është një rikujtim, mund të themi, i gjithë martirëve që kanë dhënë jetën për hir të sakrificave të asaj kohe. Po, është vërtet, sidomos kleri katolik në Shkodër ka kapsuar vërtet një goditje shumë të madhe nga ai regjim e asaj kohe, por njëkohësisht ka qenë më i rëndë, por njëkohësisht ka qenë dhe një glorifikim i tyre, sepse ka qenë rasti për të shprehur bindjen e tyre, besimin e tyre tek Zoti, dhe koha tregoi që ata qëndruan deri në fund. Gjaku i tyre nuk shkoi dëm.
Përveç se kohën e komunizmit dhe informacionin që ka mund Donald, nuk e di pse kisha katolike ka vuajtur shumë edhe në një periudhë shumë të gjatë, edhe pas vdekjes së Skënderbeut ka pasur një rrapezdalje shumë të madhe të kishës katolike. Më duket sikur është shumë e goditur nga të gjitha mund të themi religjionet e ndryshme, madje edhe më korrigjoj Rion nëse jam gabim, po edhe na vet kisha ortodokse ka pasur një goditje shumë të madhe. Po mira, ka qenë më shumë një skizëm, kuptimin ka qenë një ndarje politike, ka qenë diçka prap, politike. Prapë do të thonë përpërsëri me kalimin e këtyre skizave, prapë është gjetur një gjuhë përbashkët. Një gjuhë përbashkët, domthonë biles komunitetet tani po afrohen nga ajo skizmë e madhe, po themi edhe lëvizja protestante dhe kisha ortodokse dhe kisha katolike. Tani shikohet që ka një bashkëpunim sepse thelbi është i njëjtë. Po, krishterimi, Krishti domthonë në këtë rast. Kështu që nuk besoj që është më ajo periudhë skizmës së madhe, domthonë, sigurisht ka më shumë gjëra përbashkëta që i mbledhin ata sesa gjëra që janë. Gjithsesi, domethënë çdo gjë ka kaluar tashmë ne jemi në një harmoni fetare të jashtëzakonshme dhe të veçantë. Për këtë është shumë për t'u falendëruar. Kjo ka qenë më përpara, domthonë, flasim për periudhën para komunizmit, kjo ka qenë, kjo harmoni, nuk ka pasur në Shqipëri, nuk ka pasur, domthonë, ndarje, po themi këtë, ose po themi luftra midis komuniteteve në këtë aspekt në Shqipëri ka qenë ndryshe. E vërtet. Dhe për të rikthyer tashmë tek shfaqja, sepse ajo është për cilën ne në këtë pjesë po flasim, keni pasur disa premiera, le të themi në shumë qytete të Shqipërisë. Ka bërë kjo mërdënë? Po, po, e vërtet. Ore, ka qenë shumë. Edhe kusdo vend. Mirë. Ç'kemi marrë vesh sa gjëra kështu, kemi marrë vesh ne. Po ju keni qenë në Tiranë, keni qenë në Vlorë, keni qenë në Shkodër, në katedralen këtu në Tiranë, në amfiteatrin të Tiranës, gjithashtu edhe në Elbasan. Po, edhe në Elbasan, po ndjes, po. Si ka qenë pritja nga publiku, sepse duhet të thënë që tema pak është pak specifike, domethënë kanë përqafuar gjithë komunitetet, gjithë njerëzit e shiko për çdo brez që përballet me të shikuarit ose thotësh me këtë ngjarje, është ti krijon një impakt, pavarësisht se për shkakun brezit tarishëm nuk e ka përjetuar, krijon impakti sepse brezit ja kanë kaluar, si ta thuash, kanë një farë informacioni. Plus që kemi dëgjuar brezi që e ka kaluar këtë periudhë, në shumë njerëz na kanë ardhur, na kanë takuar, edhe me lotë në sy e kanë shprehur atë si ta thuash prekjen, dhimbjen që ata kanë kaluar me të afërmit e tyre që kanë qenë për burgje, janë persekutuar. Kanë identifikuar veten e tyre. Mm-hmm. Si ato është pjesa, ka aktualitet. Kjo është shumë e rëndësishme. Aty ka pasur në shfaqje, mos gaboj, ka pasur edhe shumë të rinj nga Akademia e Arteve, nga Universiteti i Arteve, disa studentë që kanë qenë aty. Po. A ka pasur nga ato një informacion të mirë ose ata kanë mbështetur ato, kanë arritur të kuptojnë ndodhitë asaj kohe, domethënë? Sigurisht me përballen, sepse janë ndjesë që ndërpres, janë disa gjëra të reja, sidomos edhe për ne në fakt, përveç temën është një gjë e re, një gjë e panjohur. Përfshirja e tyre ka qenë e thjeshtë dhe studentëve? Nuk ka qenë e thjeshtë dhe për ne. Por çfarë kemi parë është që të gjithë pak e nga pak kemi mësuar. Sigurisht të tjerët, po themi brezi i Bujarës së Riut, i Gzimrudit, i Marianës, kanë qenë më afër, si ta thuash, kësaj situate, sepse e kam përjetuar në një farë mënyre, sidomos Bujari, për shkakun që ka pasur edhe njerëz nga familja e tij dhe si ta thuash, kanë ndier shik të anën e persekutimit, ka qenë në brendësi të kësaj gjëje. Un aty kam rolin e gjinit, që përfaqëson pak a shumë një stresën e thjeshtë të fshatarsisë, po themi, është një malësor prej veriut, sigurisht me atë dinjitetin që kanë dhe malësorët, me zakone, traditat e tyre, që sfidohet përballë kësaj situate që ka me një regjim totalitar që ndryshon çdo gjë. Do imagjinoj një njerëz që ka jetuar, si ta thuash, me ligjet e malësisë, po themi, me besimin në Zot e shumë gjëra të tjera, dhe befas përballet me një diktator fort, të egër dhe me një persekutim të jashtëzakonshëm të besimit. Në një ateizëm të theksuar, një ateizëm që lufton teizmin. Në këtë rast, domethënë ka qenë një sidomos për personazhin e gjinit është një sfidë e jashtëzakonshme, plus që gjërat shkojnë shumë herë më thes sa kaq, përhapen, si ta thuash, në gjithë anën sociale të tij, në familje, kudo në shoqëri, çdo gjë, domethënë marrëdhëniet ndërlikohen shumë për ta, domethënë.
E vërtet, duhet të thënë që edhe nga nga vetë shfaqja ju keni qenë shumë alla shqiptar, që domethënë edhe kostumet kanë qenë një hyrje brenda e zakoneve, pra keni qenë me kostume popullore, ka qenë një shfaqje realiste, është realiste dhe sjell në kohë, domethënë sjell në kohën kur edhe është shkruar vepra apo jo. Po, kjo është, kjo ka qenë ide, edhe një shfaqje realiste ku ti rikthen pak a shumë jetën e asaj kohe, atmosferën, të gjithë të gjithë, domethënë e përfshin shfaqja. Dhe besoj që edhe kjo krijon një far impakti. Është shumë kjo krijon edhe, se thuash, edhe publikun shqiptar e fut, sidomos brezin e ri që nuk është i njohur me këtë, e fut në një botë që ka qenë e panjohur për ta. Tani kush do ta shohë, kush është i radhës, kush është publiku që do ta shohë këtë radhë? Shpresojmë shumë, ne po kërkojmë, dhe sidomos producente në këtë rast Zanatako po kërkon që të jepet në qytetin e Durrësit, të Korçës dhe të Gjirokastrës. Pastaj më vonë është diçka akoma dhe më tutje, shpresojmë që të jetë edhe tek komuniteti Arbresh në Itali. Në qytetin e? Mund të jetë disa qytete të Italisë, mund të jetë Palermo, mund të jetë Kalabria, mund të jetë ndoshta Lecce, nuk e di, janë akoma duke po e kap një tur jashtë, po e kap një tur Itali. Tani shpresojmë shumë ta gjetë në këto plazhe. Bëjmë një më shpëtoi kjo dorë, më shpëtoi. Më shpëtoi edhe që mund të isha edhe un pjesë asaj. A thua po bën çik plazh andaj më xhyle, kishim bër çik plazh andaj. Plazh para ditës, faqe mbas ditës, ke vënë? Sa bukur. Domthon para shfaqjes dhe pas shfaqjes. Ah, në darkë, në të freskuar. Ti line më katet para ditë dhe të më katojnë pas ditë në shfaqje. Mirë, do të kthehemi me Erionin në pjesën e tretë dhe të fundit me të, për shkak të minutazhit që nuk na e mundson që të jemi më gjatë. Erion, por përpara se të mbarojmë me ty, do të dëgjojmë një këngë të Andrea Bocellit, Brucia la Terra. Ba, nga filmi The Good Father. Nga filmi Good Father. Andrea Bocelli, Brucia la Terra. E dëgjojmë dhe rikthehemi me pjesën e tretë dhe të fundit me Erion Hinajin, mikun tonë të çmuar. Ndjekim. Radio Tirana. Habla Tirana. Jemi rikthyer përsëri në skena në tre kohë, Donald, pas kësaj këngë të jashtëzakonshme. Vazh, Donald, na ngrofe veshët. Të lutem, na ngrofe. Për këtë jam të ngroh. Të ngroti ke nga kufjet. Mirë, në pjesën e parë kemi folur për filmin Apasionata. Ti je shumë i apasionuar, Donald. Pas filmave shqiptare? Po, të vdes për ato. Ore, ore, bashkëpunzu. Ore, qelbanikër, do flisni apo jo? Totela. Totela do ta më bukur. Ja gëzuarshi. Kjo është një film tjetër që ne do ta flasim një herë tjetër. Falë se ndërhyva në skenar. Rikthehemi përsëri me Erion Hinaj. Erion, more Erion, Erion djali. Erion, sa premiera ke? Megjithëse Erion o kokbidon. Ja, më ha. Sa premiera ke ti Erion teatr, se numëruan ndonjë? Jo, nuk i kam numëruar asnjëherë. Po, no. Po i numërua ti shumë mirë. Erioni ka nisur shkollën në vitin në vitin 2000 dhe ka mbaruar në 2004. 2004. Domethënë Erioni i përket një lloj brezi, Donald, që ka kaluar dhe një periudhë të vështirë të teatrit, apo jo? Tani nuk e di, më ka qenë atëherë as tani, po kam përshtypjen që teatri, sa thuash, e vuan, atë. Ti Erion ke mbaruar për regji apo jo? Domethënë je një regjisor teatri dhe do të bëj një pyetje. Bëj. Nga viti 2015, e zëm. Pa. Deri më tani më thuaj tre shfaqjet më të mira që ke parë. Mi listo. Tre. Shiko, shqiptare, në Shqipëri po flasim. Po, në Shqipëri. Besoj që ka pasur shumë projekte të mira. Një ndër to ka qenë Jul Cezari, nuk po flas për projektin ku kam qenë unë. Për projekt, për shfaqjet që kam parë. Jo, për shfaqjet që kam parë. Ja, jo, se s'mund të jem unë që gjykoj, se jam në brenda, nuk mund dikush flasi për ku është pjesa e një shfaqje. Por Jul Cezari për shkakun ka qenë një projekt shumë i mirë. Nga regjizori Ivica Buljan. Edmondi për shkakun që është vënë me Indrit Çobanin dhe me Andin, ka qenë një projekt shumë i mirë. Po mirë, le të flasin ata që se kanë shok. Ja, edhe unë që Ja, vërtet. Jo, dakor, po. Unë kam mikë, kam shok, po ata që nuk e kanë le të flasin për atë shfaqje. Domethënë, po në përgjithësi ka qenë një kritik shumë e mirë për shfaqje. Po e treta? Ka pas edhe shfaqje të tjera shumë të mira, por kjo edhe 3D-mrat, ka qenë shfaqja
ditari Ana Frankut, shumë shfaqje, shumë e mirë. Un ka pasur shumë shfaqje, doon që prandaj them që sa më shumë, sa më shumë buxhet, nuk është buxheti ndonjëherë. Po jo, buxheti është ti na renditë tre shfaqje të cilat janë të mira dhe mund të mos kenë një buxhet. Po pra po. Marramendës, në momentin ku ka buxhet më të madh, mundësia për regjisorin për të vënë atë që dëshiron është më e madhe, plus saj po themi përfshirja në projekte shtohet, nuk është më e pakët. Ne përfshihemi shumë pak në projekte në vite. Edhe për shembull sa projekte ne mund të bëjmë në vit. Po flas jo vetëm për neve, po flas për gjithë aktorët që kanë dalë nga akademia ose universiteti i arteve. Pra projekte janë shumë të vogla, janë me buxhete të vogla, janë në minimum, do të kërkohet një investim i jashtëzakonshëm. Duhet që teatrët e rrethëve të mund të investojnë për teatrët e rrethëve për të zgjeruar stafin e tyre, për të hapur, sepse nëse çdo gjë centralizohet ose përqendrohet te Tirana, nuk do kemi sukses. Ja, normal, sepse kur ti investon në teatrët e rrethëve, atëherë bëhet një seleksionim, pra zgjiden aktorët, po themi, ti s'vjen teatri kombëtar nëse ti nuk e pas një eksperiencë në teatrët e rrethëve. Pra ti vjen si bazë eksperiencë, pavarësisht ka sigurisht që mund të ketë edhe talente që dalin direkt dhe shkojnë teatrë kombëtar. Po për flas është një përvojë jashtëzakonshme. Jo, eksperienca gjithmonë është e vështirë, nuk është që e mbarojnë domethënë Akademinë e Arteve dhe shkojnë nëpër rrethë, marrin eksperiencë dhe aty shpërfaqen dhe merren në teatrë. Ky ka qenë procesi më përpara dhe vërtet teatri në atë kohë shumë ka qenë goxha me një cilësi të jashtëzakonshme profesionale. Mm-hmm. Nuk besoj. Ka shumë të drejtë Donald dhe unë e mirë kuptoj shumë mirë Erionin kur flet që kemi shumë gjëra për të arritur atje ku duhet të jemi dhe mund të themi që teatri është ndërgjegja e një kombi. Dhe në botën e civilizuar dhe qytetruar me artin burën shtetet të mëdha dhe mund të përmend vetëm në luftën e dytë botërore kur Winston Churchill kur njëri nga ministrat e tij i propozoi që të marrin buxhetin e artit për t'ia dhënë asaj të ushtrisë për të blerë armë të tjera, Winston Churchill rikthehet dhe i thot atëre për çfarë po luftojnë. Në luftën e dy botërore, ndërsa gjermanët po i afroheshin Moskës, ata i jepnin akoma koncerte, a i jepnin shfaqje, edhe ishte edhe si një lloj ishte edhe si një lloj sfide. Një gjë ka ndodhur me Stalingradin, e kupton që deri në momentet përpara se të afroheshin në Stalingrad, prapa ata vazhdonin jetën, sepse kanë qenë idealistë pozitive, jo vetëm idealistë, por arti, për artin e tyre. Po, jo vetëm idealistë, por ka impakt tek shoqëria, domethënë njerëzit e ruajnë atmosferën e jetës, se çështja është të duan njerëzit jetën, jo të për shkakun të dëshpërohen dhe të largohen nga vendi i tyre. Kjo është shumë e rëndësishme. Mirë, besoj që kemi bërë një mbyllje shumë pozitive me këtë. Bizotron, bizotron pa bizotron artërore. Artërore. Ky njeriu kur fillon dhe flet për teatrin, për artin, për filmin, ka një pasion që nuk e di, domethënë. E kam dëgjuar kush e di sa herë nëpër tavolinë, djersin kur flet. Zoti madh. Po e duam. Një emision nuk do mjaftonte të flisim me Erionin, kam përshtypjen për gjithë ato mendime që ai ka. Por do të vi dita që do të rikthehemi përsëri, sepse Erioni përveç se është një aktor shumë i mirë, është dhe një kritik shumë i mirë dhe ditë versoj gjërat ashtu siç janë. Objektivisht. Edhe kjo më pëlqen shumë. Mirë, erdhi fundi pjesës së dytë për fat të keq me mikun ton Erionin dhe aktori, regjizori, i gjithë anshmi, gjithë bërsi. Domethënë na mbetën shumë gjëra pa folur, por kam përshtypjen do të mbetet edhe për një herë tjetër Erion që të ftojmë edhe të flasim dhe shumë gjëra tjera, eksperjenca që ti ke, punën që do bësh dhe inshallah na zbulon ndonjë projekt që ke për të bërë. Mua më duk, me të drejtë, mua më duk sikur ishim në një kafene kështu edhe po bisedonim ato gjërat tona. Kjo është qëllimi, ky është qëllimi jon. Mirë, do ta mbyllim Giulio pjesën e dytë tashmë edhe me Erionin për të kaluar në pjesën e tretë me një artist të ri, apo jo, me një winner. The winner takes it all. Por me një djalë shumë të talentuar. Unë do ta shndroj këtë atmosferë një në një kështu 50 Shades of Grey. Love me like you do, Donald. Ellie Goulding. E ndjekim dhe rikthehemi në pjesën e tretë me një artist të ri, Winner. Winner, e ndjekim.
Love me like you do. Nanzir nga kjo. Love me like you do. Nanzir, nanzir, nanzir nga kjo. 50 Shades of Grey. Touch me, Donald, touch me. Zdil ke do, ha? Unë të touch ty. Touch me. Ose di çuna, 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 çuna falsem pe kët mua. Oh, shi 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 shi. Winner takes it all, you fut vet. Ole! Shi si futen, si futen këto të ftuarit, më futen vet, më pasgjë direkt. Po jo, ore, kaç marrdhënie kështu të ngrohtë ju japim ne këtyre që janë kështu. Jemi vet. Pa dinë pa iman si thonë. Jemi, jemi. Donald, ne kemi avash Donald. Lere, aman. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e tretë në emisionin Skena në tre kohë, Giuliano. Wow. Dhe në pjesën e tretë kemi një winner, Donald. Një winner. Kemi një winner takes it all. Nuk e di sa i ka marrë gjitha këy, nuk e di çka ka marrë, por atë kryesorën e mori. Atë e mori. E mori. E maslam. I. Jemi me Clay Germenin. E po përshëndetet shumë kështu zyrtarisht. Po përshëndetet një herë. Po tani zyrtarisht, ka ka diferencë. Po tani impostor se e përshëndet si kaluat mirë se ne jemi se je fitues. Je fitues me kupë. Hajde, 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 hajde. Mirë, duhet themi që Clay ka qenë pjesëmarrës në festivalin më të fundit që është bërë për gjimnazet TK Rin Art apo jo me drejtues artistik Gjergjmenën, i cili ka mbyllur siparin e tij në datën 2 qershor dhe janë shpallur dhe fituesit apo jo Clay dhe ti ke qenë fituesi i shfaqjes më të mirë. Regjia më e mirë le të themi apo jo. Shfaqja më e mirë. Shfaqja më e mirë. Të gjithë komponentët bashkë. Të gjithë komponentët bashkë me gjimnazin Qemal Stava. Ke qenë Qemal se dhe ti, e? Qemal se dhe unë. Na nderoj Clay. Po unë që kam qenë te Babdut Carbonara. Ti shkoj aty në Berat kur të bëhet me gjimnazin. Vitin tjetër, vitin tjetër. Vitin tjetër se do bëhet me rrethe? Jo, po për Xhurin jam do të vini dëshim. Do të asheni Babdut këtu. Po po rregullohet. Po rregullohet, po ta bëj shkollë të mirë Xhulio. Po unë kur kam qenë gjimnazist nuk i kemi pasur këto mundësira dëna. Si, e kam përmendur dhe njërë, ore, si në tre vite gjimnazi isha unë që mal nuk erdhi një regjizor më të punonte. Po, që të pak të ta dinim që, ore, që do na buron të aktrimi. Nuk isha lindur akoma unë. Pse s'kishe lindur të burë? Ja, asë. Ba, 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 ba. E, Donald, i bje që Clay është 8 vjeç. Që pse s'kishte lindur? Tani, Clay, na fol pak, do më thënë, pse pikërisht ti zgjodhe një vepër që duhet të themi që shumë e rëndë mordial për gjimnazet. Do më thënë, nuk e di se ku të qonë mushka ty mordial, por... Shiko, të bësh faqe Bertolt Brecht me gjimnazist. Po, rreth për shkumësi. Po, shiko, ideja që ndronë që pikërisht është një festival ku të rindë duhet aktivizohen në mënyrë më cilësore të mushka. Dhe e gjithë ajo gjë që unë përpoqja të bëja që të merr një pjesë cilësore, ku ata të kishin mundësi që edhe të shpërfaqnin veten, po edhe të mësoni pak për teatrin në tërësi, sepse në rast se kisha marrë një pjesë shumë të thjeshtë zuar, do të kishte qenë thjesht një lojë për ta. Unë desha ti sfidoja dhe sfida ta jep një përqendrim më të madh. Po ka një diçka, sepse edhe unë kam qenë vetë pjesë e atij festivali dikur. Ti je veteran tash. Ne kam të kaluar atë pas. Shumë herë Clay, se edhe unë kam zgjedhur atëre një vepër shumë të vështirë. Por ideja është babain dhe pa është e mundur që ata ta perceptojnë gjithë këtë vepër kaq të madhe, të cilat mund të themi që edhe në publikun edhe në regjisor të mëdhenj ka disa vështirësira në perceptimin e disa veprave të mëdhaja. Absolutisht po, por shikoni, është një diçka, ata janë shumë më të prirur për të dëgjuar dhe për të besuar ty dhe atë që ti u thua. Ndryshe nga profesionistët, gjithse kush ka atë unin krijues edhe ka atë pikpamjet e vetë. Egoizmin artistik. Le të themi egoizmin artistik, ata janë shumë më të thjeshtë, ata janë gati për të besuar çdo gjë që ti i thua. Dhe në rastet ti si regjisor, ke shumë të qartë se ku do të shkosh, çfarë do të bësh. Mendoj se është më lehtë puna me ta. Sigurisht, edhe pritshmëria, kurse si nuk mund të jetë sikur ti po punon me një trup profesionist apo jo. Është. Po përveç kësaj, un kam përshtypjen nëse më thuan nëse gaboj që ti ke dashur të provosh edhe veten. Mos është kjo për të shpërfaqur dhe idetë të tua, sepse e the vetë që ky është një festival për të shpërfaqur regjisorë të rinj, për të aktivizuar gimnazistët që të afrohen me artin, por a ke dashur ti ta shpërfaqësh veten dhe idetë të tua? Jo totalisht. Domethënë unë nuk e marr atë si një nisëm për të përcuar egot e mia apo jo ego, nuk është ego, është diçka domethënë që ti do të provosh. Ti provosh disa njerëz që do vinë ta shohin, sepse duhet të thënë që aty nuk kanë ardhur dhe vetëm shokët edhe
miqtë aktorëve gjimnazistë, ka një juri profesionistë. Ajo, ajo, kjo, kjo, mund të kenë ardhur studentë ose aktorë të teatrit kombëtar ose student regjisor të ardhshëm. Juria e këtij vitit Mos Gaboriçi, Lerd Vasili, Adelina Muça. Domethënë, ka qenë një sprov për veten tënde? Absolutisht po, shiko, ishte një vepër që kishte 17 aktorë. Edhe kurse si nuk mund të qenë një punë thjesht. Thjesht ata janë një grup shumë i madh ku ti duhet gjithë kohës që ti bësh të besojnë, duhet ti tregosh vlerat që ka teatri, duhet ti tregosh domethënë përgjegjësinë, vështirësinë, domethënë të gjitha ata persona që kanë provuar një herë në jetë të hipin në skenë din shumë përgjegjësinë dhe absolutisht për mua ka qenë shumë e vështirë dhe shumë testuese e njohurive të mia, domethënë edhe kam janë përpjekur të kuptoj se sa un mund të bëj me ta. Kjo është e vërtet, kjo po. Di çka më duket domethënë si gjëja më e vështirë Donald, në eksperiencat që kam pasur unë është se duhet të jesh pedagog. Jo më shumë si regjisor. Se më fakt s'kam eksperiencë, unë s'kam punuar në gjë. Kam punuar para një herë në kohën para 10 vitesh, po bën 8 vjet. Pastaj të lindja unë atë. Para që siç e planifikuar. Duhet të jesh pedagog ndonjëherë me ta. Domethënë mënyra sa e rëndësishme është që ti t'ia shpjegosh atyre. Por mund të themi që gjëja kryesore Donald është që këta të rinj janë shumë të mirë. Edhe disa prej tyre futen në Akademinë e Arteve Mor Donald. Po kjo është që kemi mungesa Mor Donald. Ky është misioni kam përshtypjen në fundit të festivalit. More, nuk ka konkurrencë. Misioni në Akademinë e Arteve. I festivalit që bëhet tash 6 vjet kam përshtypjen është ky mision që disa nga ata aktorë që kanë luajtur disa gjimnazistë futen në Akademi. Për shembull tek shfaqja jote Klej, ka ndonjë njerëz, ndonjë ambicie, ndonjë nga studentët ambicie të vazhdojë Akademinë, universitetin? Nga 17 nxënës aty 5 do të vazhdojnë Akademinë dhe ishin në një shkollë. U bë një kurs, iku një kurs, u mbyll. Imagjinon 8 shkollat e tjera. Lëre me gjithë votën. Po shikoj, më ka bërë përshtypje në këto postimet që kam parë të faqes në të Kërinart të Gjergjit vet, që ka pasur një koncept të shfaqja shumë minimalist Klej. Domethënë ti nuk ke pasur përveç një kryqi të vet. Të kërkoj ndjesin, unë nuk e kam parë shfaqjen dhe nuk mund të flas shumë, po do ta mbaj më kur të vish, kur të konkurrosh vitin tjetër në festival do jem aty. Më ka pëlqyer sinqerisht, po ta them pa lëvdata të tepruara, që ka qenë shumë minimaliste dhe më ka pëlqyer shumë një kryq atje, nuk ka pasur shumë objekte. Cili ka qenë qëllimi jot që ta bësh këtë veprim, këtë zgjedhje? Kam dashur shumë që ta mbaj të gjithë vëmendjen tek nxënësit, tek puna e tyre, tek forca e tyre, tek karakteri i tyre dhe për këtë arsye mbajta skenën minimaliste, jam përpjekur të luaj me disa elemente të vogla, disa truke, drita dhe fonia dhe këto dhe desha vetëm që ata të provonin peshën dhe të kuptonin se sa seriozisht do ta marrin këtë punë. Është shumë e vështirë për një regjisor që të mos ketë një skenografi të mirë fill dhe ta ketë skenën pothuajse bosh. Kjo është për një teatr të varfër apo? Po aty tregon regjisor që është regjisor. Unë mendoj që tani të bëjmë një shkëputje të shkurtër për të dëgjuar një ndër këngët Donald. Namo. E ke parë ti këtë po filloj këtë animi të film. Këtë filmin Scarface. E kam parë. Po, si me Tony Montana e kam parë. Si se ke parë. E kam parë, e kam parë. Me Michelle Pfeiffer e kam parë. Nuk ka njerëj që nuk e ka parë. Sa mirë shqyrë. Ju përshëndes të gjithëve dëgjuesve tan me Push It to the Limit. You flit Tirana. This is Radio Tirana. Habla Tirana. Ju flit Tirana. Ju flit Tirana. Ju flit Tirana si për sëri. Jemi rikthyer për sëri në skena në Treko me mua Giuliano dhe Donaldi dhe të ftuarin ton Klej Gërmenji që nuk e di se çfarë ka themi sto Klej Gërmenji. Që do pyesi babin dhe nëse mund ta marrim informacionin po dhe mund ta themi tek emisionin tjetër se çfarë ka pasur Klej themi sto Klej Gërmenji. Mirë, të bëjmë një përmbledhje të asaj çka kemi folur Donald, kemi folur në pjesën e parë për filmin Apasionata. Ngjësa në pjesën e dytë ne kishim të ftuar një mik, një aktor, një regjisor, një dublues, një regjisor televiziv, një marangoz, drukthar, Erion Hinaj, i cili na foli pak për teatrin, për punët e tij më të fundit, për shfaqjen Gjaku i Martirëve të Kombit, dhe ndërsa në këtë pjesë jemi me Klein, me të Klej, folur Gërmenjin, për Gërmenjin, mos haro Gërmenjin. Gërmenjin. Tani një pyetje. Po si mërkinet Gërmenjin? Që të marrim vesh një fakt vogël, je nga Korça? Jo. Nuk e ka gjë. Lere, iku. Nuk e më se pyet babin hiç. E po ta kesh mbi emrin Gërmenji, mos ti jesh në Korçë. Nga jeti tani? Po, çuna një sekond, se kanë tre Gërmenji në Shqipëri. Domethënë është një Gërmenji është diku tek zona në zona, zona e zonës së qytetit, po. Është zona në Kavaj, një është në Skrapar nga Jamund dhe një tjetër është në pjesën e Ersekës. Po do të katër. Po leti, jo pra. Po 4-3. Ersekë, Xhulo, 1-2-3. Kavaj. Nuk është 1-2-4. Udhro? Nuk je, mos e pyet babin hiç, mos e lë.
Alde, nuk do ta themi nesër këtë. Dashumish, Klej është nga Skrapari, nuk ka lidhje me Themistokliun. Mirë, shpërgulemi pak nga festivali Donald se ja morën frymin Klej. Po folëm për festivalin. Është ka pirë Xanaxa çmendur me gjithë ata e fitoja të çmimin që nuk ja dha ministri, ata drejtori pa, i teatrit kombëtar. I la stafet, i la të lagjë më. Të thaj gjë kështu, më thënë çiko. Ku ta çmimin, të thanë një gjë apo? Ja, sa urime. Urime po. Urime. Po mirë. Super. Por Klej ka disa vite që është pjesë e teatrit kombëtar eksperimental Kujtim Spa i Vogli, ja, me shfaqje për fëmijë, me shfaqje të ndryshme, me ore Klej edhe ky futet tek ajo. Edhe Klej ç'është bën? Është futet tek këta zdruktarët, tek gjithçka bërës. Po shikoni, kjo është punë bërës. Kjo është vetia e një regjisorit. Do një regjisor i mirë do të jetë kështu marangoz, zdruktar, saldator, domethënë. Po, duhet i bëjë gjitha, e vërtetë. Mirë, ti Klej ke disa shfaqje që ke punuar edhe në teatrin eksperimental dhe si regjisor dhe si aktor, apo jo? Si është ajo, sepse edhe unë le të themi me Julion jemi shkëputur tashmë nga shfaqjet e fëmijëve, por kemi pasur edhe ne një kontributi jo të denjë. Jo të pakët në teatrin eksperimental me shfaqjet e fëmijëve. Ja, 10 premiera po një herë. 10 the. 10 mund të kemi bërë në 2 vite, Giulio. Duke e marrë që nga 2016 deri në 2019, i thon çik më shumë se 10. Si ka qenë marrëdhënia, si ka qenë pritshmëria që ti e përballur, sepse të përballesh me një spektator të vogël është një përgjegjësi shumë e madhe dhe atë ka ndihmuar ty për tu siguruar uruar dhe për të qenë një aktor më i sigurt në skenë. Absolutisht që po, se fëmijët janë ata që të vlerësojnë me pastërti, me qetësi. Është ai lloj target publiku që të pëlqen kur ti e bën gjën mirë dhe nuk përpiqet mos të gjykoj ty për atë që ti je, por për atë që ti bën. Është absolutisht që po, fëmijët gjithmonë të japin një dorë për të arsye. Un tani po përpiqem të rrist pak moshën nga fëmijët vetëm adoleshentë. Po përpiqem të kenë lloj progresi. Paska për progres. Ai ka siguruar pra, është ai e kanë siguruar fëmijët, tash i po i siguron adoleshentët dhe pastaj. Po unë pash Klejin dhe të një shfaqe e fundit të ky festivali Hapat me regjizore Francesca Hysin, që me thënë drejten unë nuk e kisha parë asnjëherë Klejin në atë lloj niveli shumë të lartë, shumë lartë, shumë mirë Klej. Më ka pëlqyer shumë Klej të përgëzoj për rolin që ke realizuar tek vepra Misto me autor Naum Shundin, aktor i teatrit kombëtar, edhe mund të themi që është edhe një dramaturg. Dhe një regjisor. Dhe një regjisor shumë i mirë. E vërtet. Klej, ka diçka në tashmë e thethe vetë që fillove me fëmijët, tani me adoleshentët. Ke në planet e tua diçka për më lart, do të thënë qëndron diçka, siç ja thamë edhe Erionit, në sirtarin tënd, në idenë tënde, në mendimet e tua për të bërë diçka më tej. Po ta prekim ndonjë Shakespeare kështu pak. Ti vi çikon. Ti çikon. Konti tani. Pas ka plane Klej. Hajde. O Klej, po ti si je me filmin shqip se? On top. Apasionatën e ke parë? E kam parë, po sigurisht e kam parë. Apasionatën me profesor Kazar Çaushin. Bravo. Pezi e mbylli. Klej, na knaqe Klej. Bravo Klej. Ishte shumë kënaqësi që të kishim Klej. Faleminderit shumë për prezencën tënde dhe do të rikthehemi nesër, por me ty do të përshëndetemi sot. Më pëlqeu shumë. Edhe unë do t'ju përshëndes vetë shumë, dhe ju falenderoj vërtet për ftesën. Ishte një emision kaq të bukur. Realisht nuk po e them për të bërë çfarë. Unë jemi mirë. Ajo është super fajë. Gjithsiklet jeni ju dëgjues. Sa vjet tani ndanë në teatrin, na çon. Jo. Na fillojmë kështu. Mirë, do ta mbyllim Giulio me një këngë që i shkon për shtat formatit të Klejit. Da. Cila është kënga Klej që ti mendon që i shkon formatit tënd? Këto ditë. Ajo kënga është shtrenjt, sigurisht, është shtrenjt, po i shkon formatit tënd, i shkon formatit. Po kë këndoni ju? Kënga që do të përcjellim Klejin dhe dëgjuesit tan titullohet The Winner Takes It All. Okej, tani do të dorë trokitje kështu, imagjinare. Nga regjia ti duhet të vendosë atë dorë trokitje për Klejin. Po i vendosim. Ju falenderoj. Nga filmi Mamma Mia, nga musicali Mamma Mia, The Winner Takes It All. E dëgjojmë të këngë dhe e përcjellim Klejin dhe të gjithë dëgjuesit që ishin me ne në Radio Tirana në emisionin Skena në Treko. This is Radio Tirana. Habla Tirana.